Bashkia e Durrësit është një ndër 6 bashkitë e vendit, ku votuesit më 6 mars do të votojnë për të sjellur kryetarin e ri të institucionit më të rëndësishëm vendor të qytetit. Sot nis zyrtarisht fushata elektorale për zgjedhjet e pjesëshme lokale, ndërsa prej disa ditësh kandidatët janë prezantuar publikut nëpërmjet kryetarëve të partive respektive. Zgjedhjet e pjesëshme vendore do të mbahen në 6 bashkitë të vendit, konkretisht në Shkodër, Dibër, Durrës, Vlorë, Rogozhin dhe Lushnje. Ishte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që vendosi 19 shkurtin si datën zyrtare të nisjes së fushatës zgjedhore, propozim ky i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Ne kujtojmë se në garë për këto zgjedhje janë 20 kandidat për kryetar bashkie dhe në dispozicion të zhvillimit të procesit janë vendosur 180 milion lek. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në 6 bashki janë të regjistruar 648536 zgjedhës që do të kenë 13 KZAZ dhe 940 qendra votimi. Në Durrës, Partia Socialiste kandidon Emiriana Sako, Partia Demokratike, Luhan Oti, Koalicioni Shtëpia e Lirisë, Adrian Muka dhe Partia Lëvizja e Re, Unit Nano.